Gjykata e Tiranës ka caktuar sot arrest me burg për radikalin musliman Roland Kryemadhi, i cili nuk lejon të fëmijët të shkonin në shkollë, ndërkohë gjatë aksionit për arrestim, a i ka kundështuar dhe kërconuar policin me armë. Është i bindur në pafajsinë e tij, pasi realisht është një besimtar i cili ka bindjet e tij të dedikuara sipas besimit për katës, por realisht ai ka një bindje që nuk janë kryer të vepër penale për të cilat realisht i atribohen nga policia gjyqësore e më pas për fat keq edhe nga prokuroria. Aty është fillimisht është thënë sikur ky person kishte armë, kishte qelluar madje armë, kishte terrorizuar dhe qytetin, po është bërë një kontroll i imësishëm i banesës dhe nuk është gjetur asnjë lloj arme luftarake, qoftë armë zjarri pistolet, qoftë armë Kalashnikov siç pretenduan media para disa ditëve. Kjo është arsyeja që duket që edhe policia gjyqësore ka hiperbolizuar ngjarjen. Është e vërtetë që ky ka kundërshtuar shoqërohet në punësitë e policisë në gjykatë, për shkak se ndodhej në kushte të një varfërie ekstreme ekonomike dhe duhet të siguronte disa të ardhura për familjen. Madje nuk ka qenë dhe i qartë sepse duhet shoqërohej me policinë në gjykatë kur mund të shkonte edhe vetë personalisht. Kjo është arsyeja që ai mendon që mund të mbrohet edhe vetë pa praninë e avokatit. Në gjykatë prokuroria kërkoi caktimin mas arrest në burg duke ngritur disa dyshime, kundërshtim me dhunë i punësve të policisë, kanosje për shkak detyrës, duke futur pastaj edhe fyrje, duke futur edhe në dispozit mbajtje armë ftohta për një thikë që është gjetur në banesë. Në çdo familje shqiptare ne kemi sende të tilla pasi i përdorim për të prerë produkte siç janë ato fruta perime apo produkte blektorale siç janë produkte mishi. Dhe kjo nuk mund futet edhe ke vepër penale. Pra gjithçka është sajuar, por lë një mas drastik arrest në burg. Është shumë e rëndë. Është e padrejtë sepse realisht ky person jeton në kushte të varfërisë ekstreme dhe mbajtja në tij në mas sigurimi arrest në burg do shkaktonte një gjendje shumë të rëndë të familjes, ndoshta një pamundësi për sigurim minimumi një etik për fëmijët e tij të mitur dhe bashkëshorten. Ne normalisht kërkojmë një masë më të butë, që edhe një arrest shtëpi ose detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore, pasi realisht duket që nuk është person me rrezikshmëri të tillë siç e kanë trumbetuar, ndoshta qoftë policia gjyqësore, qoftë media.